Për të uploaduar websajtin ton tash në Google Cloud, do më thënë të bëjmë websajtin publik me një subdomain apo një domain, atëherë ne do të shkojmë në appengine.google.com dhe për herë të parë do t'ju kërkoj që ju të keni një llogari me Google. Unë kam një Google account, një llogari me Google me emailin ridvan@ediongo. Dhe do të vijë te kjo listë që ka disa aplikacione që unë kam testuar deri më tani. Nëse kjo është hera parë për juve që vini këtu në Google App Engine, atëherë kjo listë do të jetë e zbrazët. E shihni këtu poshtë nën butonin Create Application, i kemi 21 aplikacione remaining. Do të thënë, unë kam 1, 2, 3, 4 dhe 21, 25 aplikacione që mund t'i përdori falas dhe të testoj me to apo t'i lëshoj ato në publik. Dhe do të klikoj këtu në Create Application. Tash për Application Identifier është një emër identifikues i aplikacionit tënd, i cili po ashtu do të shërben edhe si një subdomain. Me një fjalë, ne do të bëjmë publik aplikacionin ton apo websajtin ton me këtë emër, pastaj .appspot.com. Do të thënë se shënojmë magic quotes .appspot.com, ne dëshirojmë që të publikojmë websajtin ton, por unë do të klikoj këtu të check availability edhe thotë se magic quotes është invalid. Me një fjalë, Google App Engine për shkak një numër të madh të aplikacioneve që ndërtohen, na kërkon që neve të shënojmë edhe numra pas emrit. Unë do të shënoj numri 1, ta shoh a është available. Do thotë yes, magic quotes 1 është available. Tash ky identifikues, application identifier, duhet të ketë të njëjtin emër edhe në kodin tënd, këtu ku thotë app.yaml, duhet të ketë application name, kjo duhet të përputhet me atë, okay? Do të thënë duhet të ketë të njëjtin emër, edhe unë do të bëj paste magic quotes 1, edhe do të bëj save, okay? Do të kthejna mbrapa këtu, edhe të vazhdoj me emrin e aplikacionit, do të them magic quotes and ship. Okay? Authentication options, këtu do të lënë open to all Google account users. Mund të lexoni këtu opsionet se si nëse ke antarësim në websajtin tënd ose kush mund të kyçet në websajtin tënd e kështu me radhë. Unë do të jep open to all Google account users by default dhe do të klikoj te create application. Kjo tash do të klikon një aplikacioni që thotë se është e regjistruar në mënyrë të suksesshme dhe do të kaloj këtu te view dashboard. Edhe shihni lart këtu kemi magic quotes, aplikacionin që kemi ndërtuar. Tash nuk kemi asnjë dhëna këtu. Unë do të kaloj dhe do të bëj deploy tash këtë aplikacion dhe do të shkoj këtu te Google App Engine që kemi në kompjuterin ton. Edhe e shihni tash të emri magic quotes këtu ka edhe emri 1, magic quotes 1. Unë tash do të klikoj këtu në deploy. Do të selektoj aplikacionin dhe bëj deploy. Dhe këtu do na kërkon të njëjtën llogari që kemi me Google Cloud. Unë kam llogarinë me ridvan@ediongo.com. Edhe këtu bëj sign in. Pastaj këtu do të kemi konsolën që menjëherë shfaqet dhe kjo do të na uploadon të gjitha fajlat në serverat e Google Cloud dhe do të bën websajtin ton gati dhe ta shërben atë në subdomain magic quotes 1. Tash nëse shihni këtu poshtë në fund që thot app config.py has finished with exit code 0, atëherë do të thotë se aplikacioni jon është uploaduar me sukses edhe është gati për të testuar, është tash publik. Nëse kaloj prap te my applications këtu do ta shihni se aplikacionin që vetëm sa uploaduam magic quotes është running, që statusi running, edhe nëse klikoj aty, kjo do na dërgon te magic quotes viz1appspot.com. Do të thënë se unë tash I jep kudo që jep këtë subdomain, këtë URL, atëherë kjo do të jenë në websajtin ton. Ma shef about us, e kështu me radhë. Unë tash do të shkoj këtu edhe do të krijoj një quote. Do të them Ridvan Aliu. Edhe do të lëm një quote. Gjuha jon
sa e mirë, sa e ëmbël. Pika. Edhe pastaj do të bëj submit quote. Okej, atëherë kjo quote nëse kaloj tash në quotes, kemi gjuha jon sa e mirë, sa e ëmbël, domethënë kjo quote është lidhur me database, edhe nëse unë dua ta shoh në database tash, kaloj prapë dhe hapi një tab të re, App Engine, edhe do të kaloj këtu te Magic Quotes, edhe në anën e majt tash kam Data Store Viewer, domethënë e ke tash pjesën e administrimit të websajtit tuaj në cloud. Edhe këtu e shifni e kam autorin, e kam këtë kod vetëm sa unë e fueta. Gjuha jon sa e mirë, sa e ëmbël e kështu me radhë. Okej, kaq domethënë për uploadimin e websajtit tuaj që ta shohin gjithë, dhe unë ju nkarojoj të gjithë për juve që të bëni një upload të tillë edhe ta shpërndani atë me të tjerët apo të postoni te kafeteria që secili prej neve të shohim nëse ke pas sukses me ndërtu websajtin tuaj edhe nëse ke ndonjë pyetje